Mozaiku i Muzeut Historik Komputar do tjetë i pari që do t'i nënshtrojt restaurimit duke shenë se projekti tashmë është miratuar. Në kuadrë të programit Europa për kulturën i financuar nga BE edhe 5 sitet të tjera të trashëgjimis kulturore të prekura nga tërmeti 2019-ës janë e planit të rivitalizimit. Pas mbledhjes e rishikimet të këtyre ideve, shkëmimeve, opinion të sotme, ato më pas do të kalojnë për miratim në këshil, me të gjitha rishikimet e nevojshme që do të dalin pas kësaj pas të i takimi. Pra jemi në fazën e koncepteve të rjetëzimit. Pjesën e projekteve të mirëfilta të restaurimit, ato i kemi kaluar që në djetëtor të vidi që shkërë projekti prej i 20 milion eurosh do të përfshie dhe teatrin e kukullave, aktivitetit e cilit nuk do të ndërpritet gjatë periudhës e rekonstruksionit, por do të zhvendoset. Mendojmë që këtë të ishte një moment shumë i mirë, që të ribashkojmë i politikës Ministrisë Kulturës, atë të teatrëve itinerant, tashmë që kemi dhe mundësin të kemi shfajgjet artistike, do ketë pa tjetër aktivitetë open air, ose aktivitetë në teatrët të tjera në përrethe. Të gjitha objektet e përfshira, si muzeu etnografik në Kavaj, kula veneciane dhe hamami në Durës, ure e kurca e muzeu etnografik në Kruj, do t'i nënshtrojnë dërhyrjes në disa faza. Punimet do të përshëndrojnë në restaurimin dhe konservimin e strukturës, interpretimin e menagjimin e trashëgjimis kulturore, planin e biznesit dhe menagjimin e riskut ndaj katastrofave natyrore.